O kali i meçëm si njeri, ka cuf. Ka cofë kali, a? Po, me kali kum punu në fushën e këtu. Me kali ke punu Po, fushën, me a? kali, me kali. 22 vjet kum punu me ta. 22 vjet. 22. A don me blej më naj kali? Ja, s'jam met më për kali. Kali është po i kumojta edhe gjonë. Edhe gjonë edhe punë. Po, gruja i këqyrke, kur si ishna unë në shpi. Holla i këqyrke. Bravo të koftë. Bashkë i këna këqyrë, bashkë i këna mojt, bashkë krejtë. Vjen me mu holla dhe mje lopën, i këqyrëm. A pi qet me kullot kështu? Ja, kur si që që 6 vjetë. Po, a? Veç mrena. Veç mrena. Po, se s'moj me dalë në për ora me Ja, njek. s'ki faj. Po, më hina për dome. Mi bon kërkuj dome si bëj, që 6 vjetë si kom shukur. 3 frymë, 4, 5 i moj. Qysh sillet. Qysh sillet? Po. Sa i ke pas mas shumë ti? Lepa? Po. Vjet i kom pas që të 5 frymë, e 2, 3, më shumë s'kom mojt. Kom pas një kali që para 5 vjete, me kali kom punu në fushën e këtu. Me kali ke punu Po, fushën, me a? kali, me kali. Po, as kam traktor, as drama, as kurrgjë. E heke tash, e heke tash kali. Ja, a? ka cuf. Ka cof kali, a? Po. Pse cofi, bre? Zemra rruki të gji ka hongër shumë. Po, a? Po, valla. A tu dhem? A, bo, vallahi. O, kali i meçëm si njeri. Si njeri. A, hajt 1 metër unë alke. Po. A ka i të për kalin? Po. Tu dhem, Po. s'ki faj ke pas shoq. 22 vjet kum punu me ta. 22 vjet. 22. E thira mjekin e lëshua që tu në bërë erë për Lipjanit. Sa e këqyri, sa ju ka bloku zemra, sa pita gjisi ke qitë pa punu. Se këtu nuk ka punë për në katon, në grejsht. Atje në Varigos kum pas mole, kum pas dron, kum pas këtu i kum shit. Kum punu me to non stop. Si me traktor. Si me traktor. A. A don me blej më naj kali? Ja. Si met më për kali. Si met më? Ja. Ja. Jo, be ti i fort ku ke guri. Jo, të 5 vjetë tash ti më kali së më vynë. Ma mirë lidhë gjonë për këqyri, kom fitim për tyne. Mas miri. Mas- Tamlin a pe sheta për Ja, veti, ja, ma ja, shumë? veç për veti. Tamlin veç për Një veti. lopë e moj, si të bëhet e dyta e shes. Se tamël nuk shes kur. Mirë ja bën. Ja. E me pula, apo ki pula hiq? I kam 20 copa pula tre klejs. Bravo të kohë. Po, vua sa dush. Vo, po, Po. naj spec, naj patligjon, po. Që elastikin e mjelli patligjona speca. A i ke kry për si vjet? Ja, alo, Kur do mi mjell? që të ka një javë para Shëngjerit. Po, sa vija do mi mjell? Po, fija, Vija, me vija, pi mjell. po me vija, po ka 40 cm nërmjet 60 Po, i mjelli speca. Shka po mjell? Po mjelli speca patligjona, sekla, Kastravec. kastraveca, po. Na të falemdrojmë shumë. Me nërë kofsh, faleminderit për juve, E Zoti shpërbleft. amin tonë inshallah. Inshallah, shimi për të mirë.